Shkrirje e kadastrës së Durrësit. Kjo është kërkesa e Ministrisë së Drejtësisë për drejtorin e përgjithshëm të Agjencisë së Kadastrave, Artan Lame, pasi janë gjetur në shkelje 215 dosje. Lajmin e ka bërë me dije ditën e sotme në një komunikim për mediat, numri 1 i institucionit Ulsi Manja. Kemi quar Simas për shkarkim nga detyra pothuajse të gjithë drejtorinë. Pra praktikisht ne kemi referuar Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, pra drejtorisë, drejtorit përgjithshëm të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, shkrirjen e kësaj drejtorie. Nga drejtori i AŠK-së Durrës, tek përgjecësi i sektorit legalizimeve, përgjecësi i sektorit hartografisë dhe regjistrimit, specialisti i sektorit hartografisë dhe regjistrimit, përgjecësi i sektorit kalimit pronësisë dhe 10 specialistë të kësaj drejtorie. Janë 215 dosje legalizime objektesh që janë marrë shqyrtim nga inspektorët tanë vetëm për periudhën gusht-tetor 2021, ku ka rezultuar se në këto dosje mungonin pothuajse totalisht dokumentacionet më të rëndësishme që kërkon ligji. Një praktik pune abuzive dhe fiktive, pa vetë deklarime për legalizim nga subjektet, pa akte evidentimi në teren, pa kartelat pasuris apo statusit juridik të pronës, pa harta treguse, pa ortofoto edhe një sër shkelje tjera. Personalisht mendoj se është një guxim i madh, një kompani, pra një zyrë e gjitha në shkelje, nga drejtori drejt tek specialistët, të sinkronizuar me njëri tjetrin në të gjitha proceset e punës që disiplinon ligji nga ku duhet kaloj një praktik legalizimi. Ministri i Drejtësisë ka deklaruar gjithashtu se megjithëse dosjet ishin në hetim, punonjësit e kësaj drejtorie janë përpjekur t'i ribëjnë duke rënduar më tej situatën. Pasi Drejtoria Antikorrupsion ka tërhequr dosje dhe ka nisur kontrollët, Drejtoria Vendore e AŠK-së Durrës është përpjekur t'i ribëj dosjet duke i plotësuar me dhënat ndryshuara. Kjo gjë e rëndon akoma më shumë situatën, pasi institucioni që është objekt kontrolli nuk mund të bëjë asnjë riformulim të akteve të vënë në dispozicion të grupit të inspektimit. Në lidhje me këtë raport, Ministria e Drejtësisë ka bërë tashmë kallëzimet penale përkatëse, si dhe po çon shtesa kallëzimesh për të gjitha këto çështje, për të garantuar me prova organin e hetimit që është prokuroria. Kadastra e Durrësit është transferuar në Prezë të Tiranës, ndërsa është përballur vazhdimisht me problematika që kanë sjellë edhe zëvendësimin e herpasershëm të drejtuesve të këtij institucioni.